dal nga komisariati i policisë në Pogradec, fshihte vrasjen duke raportuar atë si një vdekje natyrale. Falë reagimit qytetar, presionit dhe dëshmitarve okular, ngjarja u raportua dhe autori u ndalua. Partia Demokratike i shpreh së pari ngushëllimet më të sinqerta të familjes së të ndjerit dhe në emër të qytetarëve të Pogradecit kërkojmë shkarkimin e menjëhershëm të drejtuesit të komisariatit të Pogradecit Elton Halili për fshehje të krimit. Institucioni i cili duhet të parandalojë dhe të zbulojë veprat penale nuk mund të mbulojë ato për qëllime politike. Jeta e qytetarëve është më e shtrenjtë se interesi partisë. Policia e narkoshtetit është sot qartësisht e nënshtruar nga dora e krimit të veshur me pushtet.